Mirë të ndëruar shikues, në këta hapësirë të intervistës do të ndalemi pikërisht tek aktiviteti i ditës së sotme nga kryeministri Rama referuar arritjeve të reformës në drejtësi dhe ajo çfarë pritet të ndodhë nëse do të ketë një mandat të tretë nga qytetarët shqiptar. Detajet për reformën në drejtësi dhe cilat janë pikat e forta dhe dobësitë e saj dhe ku do duhet të përmirësohemi do kam kënaqësin të diskutoj me zonjën Klotilda Ferhati. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, kënaqësi. Si do të duaj të ndryshoj, po perifrazoj një fjali të kryeministrit Rama, si do të duaj të ndryshon të ardhmja e Shqipërisë? Pra, a i është prejur jo me programe elektorale, duke shënjestruar disi edhe partitë opozitare, por ndërkohë, qëfar mendon, qëfar plani ka partia socialiste për ndryshuar të ardhmen? Atër eventi sotëm ka qënë një event i fokusuar vetëm në arritje të mazhorancës socialiste sa i takon reformës në drejtësi. Cila në fakt është një nga motorët më të rëndësishëm të reformave për formimin e shtetit ligjor dhe për pavarësinë e gjyqësorit në Shqipëri. Në këtë event, ne nuk kemi folur për çfarë do të ndodhë në mandatin tonë tret, apo për të prezantuar qytetarve një program toni në lidhje me këtë gjë. Sepse sa i takon reformës në drejtësi, ka vetëm një rrugë. Rruga është të vazhdoj me të njëjtin ritëm, madje edhe më shpejt, zbatimi i të gjithë paketës ligjeve të reformës në drejtësi, plotësimi institucioneve me vakancat që kanë, përfundimi me sukses i procesit të vettingut, krijimi i trupës profesionale dhe me integritet të lartë në të gjitha gjykatat dhe prokurorit e vendit tonë, bërja funksionale sa më shpejt që tjetë mundur e byrosë hetimit, dhënia e gjitha mundësive kësaj organizmi, këti organizmi, pra byrosë e timit, e cila tashmë është një proces shumë të përparuar, sepse ka zgjedhur stafin, shumë shpejt fillon edhe puna në teren, i ka të gjitha mundësit për të bërë hetimet proaktive si pas objektit të punës, si dhe së bashku me SPAK-un, pra me prokurorinë e posaçme, të vijojnë punën në mënyrë që të fillojnë të kenë rezultate edhe më shumë se që kanë pasur deri tani. Kemi parë frytet e para, por në plotësimin e gjithë elementve që mungojnë, sepse reforma në drejtësi e thënë kështu në një fjali duket si kur është thjesht një çështje procesi, që është i fokusuar në shkrimin e disa akteve dhe më pas zbatimin e tyre, po jo, nuk ka qënë ka që thjesht. Reforma në drejtësi, së pari ka qënë një analizë thellë e problematikave të sistemit të drejtësisë, ku kryesoret kanë qënë korupcioni dhe lidhja e vetë sistemit gjyqësor me politikën nga ndikimet e palishme politike, ku zyrtar në palishmëri me lidhjet që kishin në gjyqësor mbroheshin dhe vazhdojnë mbrohen dhe sot për fatkeq, si dhe shkëputja një herë mirë, jo vetëm e këtyre lidhjeve, por dhe lidhjeve të krimit dhe kryesisht të krimit organizuar me pushtetin gjyqësor. E bërë kjo analizë, e përkthyer më pas në ndryshime kushtetuese dhe në 36 ligje, e në shumë akte nënligjore për të, le të themi, çrrënjosur nga fillimi kulturën e pandërshkueshmërisë në sistemin e drejtësisë, me krijimin e një arkitekture tre, ku sistemi gjyqësor ka qeveritë veta, Këshillin e lartë prokurorisë dhe Këshillin e lartë gjyqësor, ka organet e prokurorisë cilat janë të pavarura, sot prokurori është zoti i çështjes, me krijimin e SPAK-ut, gjykatës së posaçme për hetimin e krimeve që kanë të bëjnë me korrupsionin dhe krimin e organizuar. Me krijimin e inspektoriatit pa diskutim që ka. Kjo, domethënë kjo ka qenë që në fillim, prandaj po ja u shpjegoj që nga fillimi sepse në fakt edhe eventi sotëm këtë ka pasur si synim, që të tregohet gjithçka që është bërë, sepse gjitha arritjet kanë nga mbrapa mund, punë, përpjekje, sfida për të arritur deri në rezultatet e pritshme. Pa diskutim, dhe po ju them që SPAK-u, ta mbaroj vetëm këtë, krijimi i inspektoratit lartë drejtësisë, një organi pavarur, i cili inspekton të gjitha ankesat, apo të gjitha dyshimet në lidhje me korupcionin, apo palishmërin, apo shkeljet e detyrës të gjyqtarëve dhe të prokurorve. Procesi i thellë dhe shumë rigjit i vettingut, i cili ka futur në skaner të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët me rezultatet e veta, ku mbi 35% e trupës të gjyqtarëve dhe prokurorve janë shkarkuar, sepse janë gjendur të pa justifikuar në pasuritë e tyre, apo në çështje të integritetit.
të cilat gjitha së bashku nëse i marim e shumë e shumë të tjera, janë procese që nuk mund bëhen asë një dit, nuk mund bëhen asë me njëherë dhe nuk mund t'ja shohim rezultatet në kohë të shkurtër. Janë procese të cilat, si që thash, kanë pasur dhe kanë bartur mbi vete shumë punë që në hartim legislacioni, që në zbatimin e tyre me ngritjen e organeve të reja të drejtësisë, në pajisjen e organeve të reja të drejtësisë me të gjitha premisat e mundshme, qofshin ato ligjore, qofshin ato organizative, sepse edhe duhet të mbështeteshin organet e reja drejtësisë me buxhete, dhe buxheti i reformës në drejtësi ka qenë një nga zërat kryesor të buxhetit të shtetit për të treguar që majoranca socialiste reformën në drejtësi e ka pasur dhe e ka prioritet, sepse dhe këtë e ka treguar me vepra, jo vetëm duke bërë ligje që i shkojnë për shtat pavarësisë dhe eficiencës së sistemit të drejtësisë, por duke e mbështetur me fonde, duke e mbështetur me akte të shpejta, pra ne nuk kemi vënuar ndonjëherë ndryshime ligjore apo të akteve nën ligjore të cilat i kanë hapur rrugë efektshmërisë në ngritjen e organeve të reja, në zbatimin e ligjeve si prej tyre. Nuk i keni vënuar zonja Ferhati, sepse ju vetë keni qenë pjesë e gjithë krijimit paketës së reformës ndrejtësi dhe do të ishte absurditet nëse do t'i pengoni dhe do t'i vënoni. Të njëjtin gjë po themi, sigurisht, pra, kemi qenë serioz, të përgjegjshëm dhe këmbëngulës, sepse kjo reformë, siç të gjithë tashmë e dinë, është fakt e kupton gjithë publiku, ato që sot po dalin me zë dhe me figurë në media kundër reformës, kanë qenë probleme që në kryet herës. Njërzit harojnë shpejt. Si kundër reformës. Ja, po ja u shpjegoj. Pa diskutim, reforma në drejtësi ka rëndësi të jashtëzakonshme për gjithë shqiptarët. Ja, po ja u shpjegoj diçka. Nga aktorët politikë, mendoj. Duhet të dalë diku në lidhje me këtë që thash. Nëse e mbani mend, ju keni kronika, i dini të gjitha faktet që kanë ndodhur që në kryet herës, kur u bën ndryshimet kushtetuese. Kur janë miratuar ndryshimet kushtetuese, të cilat i hapën rrugë hartimit të dispozitave të reja, miratimit të komplet një arkitekture të re të sistemin drejtësisë, siç ne sot po e shohim që po krijohet pak nga pak çdo ditë, kemi pasur probleme të jashtëzakonshme për gjetur një akord për to. Dhe nëse ju kujtohet, në atë kohë ambasadori amerikan dhe ambasadori i Bashkimit Evropian kanë mbështetur majorancën socialiste, kanë mbështetur kryeministin Edi Rama në përpjekjet për të bindur deputetët e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe të Partisë Demokratike në atë kohë që të votohej kjo reformë. Ligjet e reformës në drejtësi pas miratimit të kushtetutës, që janë ligje me shumicë të cilësuar, nuk janë votuar nga Partia Demokratike. Krijimi i organeve të reja të vettingut, që ishte parakusht për të filluar me zbatimin e reformës, u pengua nga çadra e opozitës në vitin 2017, e cila e vonoi me rreth një vit, sepse para çadrës ishte bërë një kërkesë në gjykatë kushtetuese për ta pezulluar ligjin e vettingut, po nga Partia Demokratike. Vetëm pak të jo, për të gjitha këto, që s'ka lidhje me Partinë Demokratike. Ka lidhje për një të vërtet që të gjithë shqiptarët duhet ta dinë dhe nuk ka askush më pse ta fshehë. Reforma në drejtësi ka pasur sfidat e veta. Kundërshtarët për të ecur përpara reforma në drejtësi me fakte kanë qenë këto që ju tregova. Sot, por qytetarët duhet dinë edhe këtë gjë, zonja Ferhati. Sot kemi politikanë të lartë si Berisha, Meta, të cilët me deklaratat e tyre e kanë treguar qartë se këtë reformë nuk e duan. Ndërkohë që kemi kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili nuk është se po bën diçka në deklarata kundër, por është duke ndenjur qetë dhe urtë, pa dalë hapur në mbrojtje, sepse kjo, siç e tha ti, është një reformë që duan gjithë shqiptarët. Pa diskutim, dhe është tashmë në shinat e veta, nuk e ndalon më kush. Problemi është që duhet të kuptohet një herë mirë, ajo që ju thatë. Në 25 prill, ka dy rrugë, do hecet përpara me zbatimin e reformës në drejtësi, po janë dosje mira, dosje të tëra që rinë të stivuara për shkak të mungesës së gjyqtarëve. Këtë është rëndësishme. Pra, askush nuk është kundër reformës në drejtësi. Është më tepër që reforma në drejtësi ka qenë një nga kushtet kryesore edhe për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Pa diskutim, gjithë e përshëndesim. Por, duket se ka një lloj konfuzioni, ka krijuar një vakum të jashtëzakonshëm për shkak edhe të mbartjes së mira dosjeve si rrjedhoje përjashtimit nga procesi i vettingut i mira i disa gjyqtarëve apo edhe prokurorëve.
në munges të cilave tani më ka një mbaqje. Qëllime, dhe kjo është kosto për qytetarët. Qëllime kërësori reformës në fakt, si që thash, sepse duan një zgjidhje, ka ndosje të mbartura problematikat, të mbartura që shkojnë vit pas viti, dhe ka një proces që është në ngërç. Ka një të vërtet të madhe të faktit që reforma në drejtësi në fakt, në synimet e veta, përveç faktit të krijimit një gjyqësori të pavarur dhe shkëputjes së politikës nga gjyqësori, pra prerjen e fijeve të lidhjeve të politikës me gjyqësorin, apo prerjen e fijeve të krimit të organizuar dhe të krimit me gjyqësorin, synim primar kishte dhe dhënien garanci qytetarëve për të marrë drejtësi shpejt dhe me cilësi nga një trup dinjitoze. Kur do ta marrë? Procesi i vettingut në fakt ka sjell vonesat e veta. Që në ngritjen e organeve të vettingut, procesi ka qenë i vonuar sepse ju thash çadra e opozitës. Kërkesa e Partisë Demokratike në gjykatën kushtetuese për të shfuqizuar dhe për të pezulluar ligjin e vettingut vonoi ngritjen e organeve të vettingut. Ato janë ngritur mbas marrëveshjes së 2017-s, nëse e mbani mend, dhe kanë filluar punën diku nga shtatori 2017-s. Nga shtatori 2017. Jemi mars 2021. Më lejoni ta them, pra, sepse prandaj po u them, ka shumë punë mund dhe përpjekje për të çuar rezultatet siç duan deri në fund. Organet e vettingut futën në skaner gjyqtarët dhe prokurorët dhe rezultoi që mbi 35% e tyre u shkarkuan nga detyra, sepse ishin ata gjyqtarë cilët nuk po jepnin drejtësi, sepse ishin gjyqtarë të korruptuar ose ishin gjyqtarë të cilët nuk kishin performancën e duhur. Po, tani, dakord. Pjesa tjetër, vakanca që u krijua nga shkarkimet e vettingut, dhe këtu mos harroni të shtojmë dhe gjyqtarët dhe prokurorët që dhanë dorëheqjen, pra që nuk pranuan të futen proces vettingut, duke bërë dhe ata një boshllëk në organet e gjykatave apo të prokurorisë ku punonin. Bën që ne të kishim vakanca më shumë se ç'pritej, sepse askush nga ne nuk e priste që do të ishte këtu rezultati nga vettingu. Tek ligji e magjistratëve? Në ligjin e magjistratëve, nëse e mbani mend unë dhe zoti Manja, pa dhënë dorëheqjen nga mandatet, pra pa djegur mandatet Partia Demokratike, kemi bërë kërkesë për të ndryshuar ligjin që kishte parashikime për plotësimin e numrit të gjyqtarëve nëpërmjet atyre që ishin magjistratë të laureuar nga shkolla e magjistraturës, duke lehtësuar. Edhe ajo në atë kohë nuk arrit për shkak të mos konsensusit politik dhe u bë më vonë kur u doqën mandatet, sepse vakancat nga njëra anë që krijoheshin nga vettingu duhet plotësoheshin me gjyqtarë të rinj që laurohëshin nga shkolla e magjistraturës. U blokua dhe procesi laurimit, ju thëmë, dhe ato duhet të kene dhe eksperiencën, no? Pa diskutim, një magjistrat që mbaron shkollën e magjistraturës, përveç se ka mbaruar juridikun, ka 3 vjetë eksperiencë puna në një sektor të drejtësis, ka bërë dhe 2 vjetë shkollën e magjistraturës, punon dhe një vit, si, letë themi, gjyqtar në pjesën e të mësuarit në praktik, pra një gjyqtarit që ka një seniority, pra një vjetërsi në punë. Dhe garantojnë cilësi dhe eksperiencë pa diskutim, sepse gjykatat kanë dhe jurisprudencën e tyre, që të jetë njësoj vendimarja si me gjyqtarët e tjerë. Dhe gjithë, le të themi, kuadri ligjor për magjistratët e garanton cilësinë. Por, në atë kohë, ju i keni kronikat mund t'i hapni. Nëse do t'a kishim pranuar një sëmëntime dhe të zotit Manja në atë kohë, ne do t'i kishim më shpejt të plotësuara vakancat. Por, në atë kohë, Partia Demokratike nuk ra dakord. Një ligj me shumicë të cilësuar, ne si mazhorancë nuk e bënim dot me votat që kishim, dhe për këtë arsye u shty, u bë më vonë ai ligj. Ne kërkonim që nga një numër X që do të rekrutonte çdo vit shkolla e magjistraturës, ky numër të dyfishohej në mënyrë që të vinin përpara gjitha bllokimet dhe vonesat që na krijoheshin nga shkarkimi gjyqtarëve dhe prokurorëve që po ecte me ritme të larta. Megjithatë, ja dolëm e bëm dhe këtë. Por gjitha këto që ju them kanë ndikuar që në vakancat që kemi në përgjykata, sigurisht mos kemi gjyqtar mjaftueshëm për t'i dhënë qytetarëve shërbime. Kemi një backlog në gjykatën e lartë të çështjeve. Kemi tashmë edhe në gjykata të tjera, do të thonë përveç së shkallës së parë që i ka çështjet më të menaxhueshme, pra nuk ka as shumë bllokime, kemi në gjykatat e apelit gjithashtu çështje që presin radhën për gjykim. Ndërkohë që janë bërë të gjitha përpjekjet, dhe unë po ju them që në Kuvendin e Shqipërisë japin raportime për ecurinë e punës, Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor. Po. Ne kemi marrë nga Këshilli i Lartë Gjyqësor për vitin e kaluar. Po, po, është procedurë dhe për këtë jam informuar në lidhje me shifrat që po dua t'i ndaj me ju. Gjyqtarët e gjykatave të rrethëve, të shkallëve të para, le të themi,
Në vitin 2019, sepse raporti për vitin 2020 nuk është paraqitur akoma, pambarësisht le të themi vakancave të krijuara, kanë mbajtur të njëjtën ngarkesë pune si viti i mëparshëm, pra se viti 2018. Ndërkohë, gjykata e apelit kanë pasur më shumë çështje, të cilat kanë pritur radhën dhe gjykata e lartë sigurisht ka problemin e vetë. Por, me krijimin e trupës të gjykatës së lartë dhe me plotësimin e vakancave në gjykatën e lartë, si dhe me prurjet që shkolla e magistraturës ka filluar të nisë, si rjedhoj ndryshimeve ligjore që ne bëm në vitin 2019, kanë filluar prurjet e para, ose le të themi brezat e parë të emrohen në vendet përkatëse, pra ka filluar disi plotësimi i vakancave edhe në gjykata, në mënyrë që tashmë pjesa e zbatimit të reformës në drejtësi, ngritjen e institucioneve të reja dhe me plotësimin e vakancave, të punoj për rritjen e cilësisë dhe efektshmërin e gjykatave, në dhënjen e shërbimeve ndaj qytetarve. Në fund të ditës, ky është edhe ajo që ky është edhe çfarë presin qytetarët dhe synimi që kemi pasur ne që në fillim me reformën në drejtësi. Zonja Ferhati, faleminderit që ishit me mua në studio. Ju falenderoj dhe unë.